Partia Demokratike do të rikthehet në çadrën përpara kryeministrisë, siç është prelemëruar prej ditësh. Megjithatë, ndryshe nga Lulzim Basha, protesta nuk do të jetë e përditshme, por vetëm një herë në javë. Kryetari i PD Sali Berisha zbuloi një pjesë të skenarit në komunikimin e tij me ndjekësit në Facebook, ku e cilësoi atë një parlament përpara godinës qeveritare. Shkak sipas tij është fakti se PD nuk lejohet të flasë në kuvend. Protesta e ditës së hënë do të hapim aty një foltore, një parlament. Në 10 seanca opozita është lejuar të debatojë vetëm në një seancë. Para këtij bllokimi të plot, hapim foltoren parlamentare qytetare përpara kryeministrisë, një herë në javë, ku deputetët dhe qytetarët do të thonë zërin e tyre. Protestat të tjera po projektohen, por do të thirren në një kohë të përshtatshme, tha Berisha. Kreu i PD gjithashtu reagoi edhe për deklaratat e kryeministrit Rama për mungesën e disa ilaçeve të trajtimit të sëmundjeve të rënda. Ai akuzoi Ramën për papërgjegjshmëri dhe shpërdorim të fondeve publike, duke theksuar se të gjitha ilaçet e munguara nuk do të kushtonin as 1/5 e shpenzimeve personale të Ramës. Sot në mënyrën më të papërgjegjshme dhe më unike në botë deklaronte qindra e qindra të sëmurëve me sëmundje të rënda, familjeve të mira të tjerëve që nuk janë më, se nuk kishim ilaçe me që ishin shumë për t'u mjekuar, të udhëtosh me charter 10 herë dhe të lësh të sëmurët në kthetrat e më të pamëshirës, vdekjes, kryen një krim kundër njerëzimit, t'i lësh pa ilaçe. Pikërisht sot pranoj se i lam pa ilaçe se nuk kishim se ata ishin shumë. Unë garantoj se të gjitha ata pa përjashtim, të gjitha ilaçet e tyre që janë vërtet të kushtueshme, të marra së bashku nuk kushtonin kurrë as edhe 1/5 e shpenzimeve personale të Edi Ramës, për avion, për makina, për kopshtin e Edenit, për Giro d'Italia. As 1/10, por natyrisht, njerëzit shumëzohen me zero përpara interesave të verbra të pushtetit tënd, tha Berisha. Berisha akuzoi qeverinë dhe Ministrinë e Shëndetësisë për vjedhje dhe tregti me ilaçet, duke ju referuar gjetjeve të KLSH. Ai u shpreh gatshëm për debate dhe pyetje nga qytetarët, ndërsa i quajti deklaratat e Ramës mashtrime dhe qeverisjen e tij të papërgjegjshme. Sot ai në shpirt kazmërisë si për t'i prekur, ju rikujtoi qytetarëve eksperiencën e tij personale. Edhe më makabër bëhesh me këtë Edi Rama, se nuk e besoj se ka lënë ndonjë person tëndin pa ilaçe, dhe unë shpresoj të shërohet, por po të kishe ndjeshmëri ti, po ti konsideroje qenie njerëzore, ti nuk i lije kurrë pa ilaçe, ti u bëje vizë të gjitha atyre shpenzimeve për t'u garantuar ilaçet atyre. Tani thua se këtë vit do të keni ilaçet. Uroj që të mos ju avidhni ilaçet siç keni vepruar, sepse ju keni vjedhur paratë e ilaçeve, sepse ju keni bërë tregti me ilaçet. Ministra jote është pasuruar me ilaçet. Administrata jote është pasuruar me ilaçe. Janë këto të gjitha të evidentuara në aktet e KLSH. Unë ndala në këtë moment, se ky është një moment shumë i dhimbshëm, po ky është një njeri papërgjegjshëm, njeri që për pushtetin e tij është i aftë të bëjë gjithçka dhe të mashtrojë për çdo gjë.